ta ulesh zërin aty. Kur them cikli emisionesh ule zërin e asaj. Kështu, në rregull. Filloj edhe një herë. Të nderuar telespektator, mirëmbrëma, ju flas nga studia numër 1 e televizionit, ku jemi mbledhur për të filluar një debat televiziv të drejtë për drejtë mbi problemet e rendit dhe çarmatimit në Shqipëri. Ky do të jetë emisioni i parë i një cikli emisionesh. Në 31 gusht të vitit 1997, 19 vjet më parë, ne nuk e mendonim që cikli emisioneve do zgjaste 2000 seri dhe do të përfshinte 4000 orë transmetimit të drejtë për drejtë. Po jemi tentuar ta rikthejmë këtë rrugtim tonin përmes pamjeve të patransmetuara ndonjëherë dhe mjaft fakteve interesante. Ditën e njëjtë në orën 21 për ta ndarë me ju që na keni ndjekur prej 19 vjetësh në çdo mbrëmje. Rikthejnë 100% parat në skemat piramid. I ka duart në gjatë. Më zhitë shkon kafe. Fundin e një raporti bashkëtorë. I kërkoj falje popullit tim. Unë kam marrë pistolet 2-3 herë për bërdes. Koha më shoni. Po nuk mohojnë, 19 vjetë, gjithë na jetë sume. A më doni tani t'jam autoritar, ushojnë. Sa që në gjallë, vetëm në ka gjojë vërtetën që ka nëu. Mund të shkatronte jetën e çdo njeriu pa rezon. Në Hamas. $4 milion. Po ja do ishte. Patate të zjera që nga katuni. Po taku me Blendin erdhi në zyrë. Shumë i shpengum, shumë i lirë, dhe më thonë pak i emocionum nga fakti që unë e prita me një herë, ndoshta ka pas rezistenca, kjo është një problemi i tit, nuk është imi. Unë e prita me shumë dëshirë për të bëjë një bisedë. Dhe në qoftë se nuk gabohem, biseda parë ka qenë një dëshirë e Blendit për të bërë emision kulturor, emision për librin, emision që kishte njerëz edukativ të kësaj natyre. 10 ditë ose 2 javë kanë qenë mundësia për të përgatit dekorin, bashkëpunëtorët, kamerat, se kishim edhe defekte aty, dhe për të dalë për të bërë një njoftim, se kështu i thëshim në atë kohë, tash është promocion, edhe për të anuncu këtë program. Se viti mbrapshi 97-ës edhe sapo kishim kaluar muaj shumë të vështirë. Kishim kaluar marsin, shkurtin marsin ku Shqipëria ishte në koprifogo, pra ishte në gjendje të jashtëzakonshme, duhet mbylleshim në orën 7 nëpër shtëpia dhe një pjesë e mirë e gazetarëve shtëpinë e tyre të bisedimeve e kishin shndruar Hotel Rognerin, edhe ne mblidheshim pothuajse çdo masdite në Rogner. Ishte 31 mars i vitit 1997. Një ndër vitet më të vështira të historisë së Shqipërisë. Seria e parë e emisionit e Diela Debat. Të nderuar telespektator, mirëmbrëma, ju flas nga studia numër 1 e televizionit, ku jemi mbledhur për të filluar një debat televiziv të drejtë për drejtë mbi problemet e rendit dhe çarmatimit në Shqipëri. Ky do të jetë emisioni i parë i një cikli emisionesh, debatesh politike, të cilat do të konsistojnë në fenomenet më të ndjeshme të shoqërisë shqiptare aktualisht. Një emision që nisi pa një projekt, pa një plan biznesi, pa ditur se sa puntata do të vijonte, pa model. Vështirësia që ndronte ndofta pak te kameramanët sepse ne ishin mësuar me një ritëm tjetër bisede, montua më shumë kamera për një bisedë të tillë se sa norma e zakonshme që ishin mësuar ata, pikërisht për t'i dhënë atë intensitet, atë ritëm që Blendi kërkonte dhe unë e doja. Kështu që raporti tjetër pasaj vështirësive ka qenë me personazhet e ftuar, sepse po bara kryesore direkt e binte direkt mbi Blendin që ishte autori i programit, ishte edhe prezantues, përballonte një ngarkesë shumë të madhe se sa tasi që besoj duhet të ketë departamentet caktuara që merren me lajmërimin e njerëzve, me të ftuarit, pra është shumë ndryshe koha. Atëre njeriu orkestër ishte Fevziu dhe ai kishte gjithë hallet mbi kurrizin e vet, përveç pjesës së teknikës që do ta mbaja unë
edhe pjesës organizimit nga pikpamja e studios, që ishte një pjesë e imja totalisht, edhe që s'ishte problem sepse ishte kohë që unë punoj në televizion. Nisi në një terren mosbesimi, ku format e reja ndesheshin në një mundësi që s'hapte rrugë. Me njëherë pas emisionit të parë, nisën kritikat publike dhe mbi drejtorin e televizionit publik shqiptar nisi presion direkt. Para im tha, këtu tha është televizioni shqiptar, situata si mund, e thash, këtu jam përgjegjës unë. Dhe për sa kohë dhe jam unë përgjegjës, të gjitha përgjegjësitë e tuaja do të kalojnë mbi mua. Mos u shqetëso, unë du që të bëhet një emision që t'jetë real, t'jap informacion të mirë dhe t'jap opinione miletit njerëzve. Opinionet e të ndryshme që ka këtu. Unë nuk më shqetëson pozita dhe opozita. Du të kem dijeni për temën, du të di se kush janë pjesëmarrësit. Të pamësuar me debat, një pjesë e madhe e mazhorancës mendonte se fitoria në zgjedhje do të thoshte edhe lënje jashtë medjave e opozitës. Unë do të pyesja zotin Hajdari se kush ja dha autorizimin të përgjonte numrat e telefonave para punës një herë. Nëse ju keni pas zakon këtë punë, që përgjoni një njeri që ishte jashtë strukturave shtetore siç ishit ju, edhe keni mbani shtëpinë tuaj, do të përgjime telefonike, zoti Hajdari më thënë që kjo nuk është shumë e ndershme dhe s'përputhet me funksionet që keni pasur. Dhe dyta po të them që shumë naive që thoni që çohet një bandë vlorë, godet një herë policinë, godet pastaj prokurorinë, godet bashkinë dhe merr pushtetin. Emisioni i dytë u mbyll me një ftesë për ish-ministrin e mbrojtjes Safet Zhulalin. Zhulali ishte kthyer atë mëngjes nga Italia pas një emigrimi disa mujor. Ai duhet të sqaronte në studio se çfarë kishte ndodhur me ushtrinë në mars të 1997-s. Përse ishin hapur depot, kush duhet i mbronte ato dhe përse ishte armatosur popullata. Safet Zhulali e pranoi ftesën. Ai do të përballej jo me ministrin e mbrojtjes Sabit Brokaj, që refuzoi, por me sekretarin e mbrojtjes Periklit Teta. Zotin Periklit Teta, mi fal, zotin Mikado, pastaj pyetjet. Ju lutem, ka dy të ftuar këtu që do të bëjmë. Zoti Zhulali solli një argument. Ju lutem, është e drejta. Ju lutem, priteni fjalën po desh dikni. Dilni, urdhëroni nisuni dilni tani. Dore, urdhëroni dhe nisuni. Ju lutem, keni ardhur këtu pa ju pyetur, ju kam thënë hajdeni për të marrë pjesë në një debat kush ka shprehur dëshirën. Përgëzoja ato dy djemë shqiptar që nuk shtin kundër nënave, fëmijëve, vëllezërve dhe motrat tyre dhe nuk e konsiderojnë në asnjë mënyrë dezertim. Dezertim konsiderojnë ministrin e mbrojtjes si iku dhe u arrati. Unë kam skenarin dy fjalë. Një minutë. Ju lutem regjia mbyllë. Ju lutem mbyllë. Një minutë. Debati mbajti ngulur përpara ekranit të vetëm në Shqipëri pothuajse të gjithë vendin. Misteri 1997-s ishte thelluar edhe më tej në kaosin e tij. Zhulali kishte hedhur në emision pyetjen fatale që askush s'dinte të jepte një përgjigje të saktë. Ti mbronte depot e armëve si një ushtarak sipas ligjit, duke qelluar mbi gra dhe fëmijë që ishin në rreshtat e parë të sulmuesve, apo të shkelte ligjin duke kursyer jetë njerëzish. Pyetja nuk mori përgjigje dhe Zhulali u perceptua si fituesi i debatit padyshim më të nxehtë dhe më të ndjekur të historisë televizive në Shqipëri. Fitoria e tij u përjetua keq dhe emisioni radhës i E Diela Debat u ndalua. Në vend të tij u transmetua një film mbi kanunin. Kujtoj se pati tension për disa emisione, veçanërisht për një debat që u zhvillua midis ministrit të mbrojtjes, sekretari për mbrojtje në atë kohë i qeverisë Nano, i ndjeri Periklit Teta dhe ish ministri i mbrojtjes i Partisë Demokratike i ndjeri Safet Zhulali, i cili kishte qenë edhe subjekti një hetimi penal për akuzat që i qenë bërë. Dhe ky ishte një emision që pati një shikueshmëri rekord, kam përshtypjen, dhe si thua i afishoi të gjitha ato vlerat befasit, e emisioneve të kësaj natyre. I solli në studio, i solli përpara publikut. Mirë po, e reja e këtij debati ishte se për herë të parë u dëgjua pikpamja e palës tjetër në një debat televiziv. Mos harrojmë se artikulimi i kohës dominohej nga të vërtetat e njerëz palë, që ishte qeveria e kohës, që kishte krijuar disa klishe, mund të thoja, në lidhje me 97-ën. Ndryshe nga sa mendonin shumë vetë, kryeministri Nano dhe presidenti Mejdani dhanë një përgjigje të thjeshtë: vijoni. Sigla e emisionit u shfaq sërish.
Debati i radhës që a I përfajdet, një prej problemeve kyçe që kishte provokuar dhe përplasjet me armë në vend. Kreu I VEFA-s Vebia Limuça refuzoi të merrte pjesë, ndërsa Arben Malaj, ministri I Financave, përfaqësonte qeverinë. Nga opozita në studio oftua një ministër që kishte lënë pak gjurmë, Ridvan Bode. Bode doli mjaft mirë dhe pak javë më pas u rikthye në Partinë Demokratike si numri 2 I kësaj partie. Disa herë kemi ofenduar, se megjithatë më pak rëndësi ka, sepse unë ofendoj faktin. Megjithatë, nëse ti nisesh nga e drejta morale, pas më ta kesh përkullur kur të flasësh para me. Të drejtë morale për folur për fajde. Jeni menaxheri firmave të fajdes, do të pranoni destimin tuaj, jo vetëm si forcë politike në opozitë, por destimin tuaj personal. Ku është specialist që ato firma që ti I bëre planë të bizneseve dhe konsulencën ekonomike do të dështuara sa. Zoti Bode, unë të kërkova parlamentit tonë që të hiqte zvarr të fillonte hetimet. Se si filloi hetimet, zotni? Ti bashkë me Berishën. Puna që kam bërur është punë e kontrolluar nga shteti dhe jam prap gati kur të doj prokuroria. Si të qoftë puna jote dështoi faktikisht sepse firmat kanë falimentuar. Jo, një ekonomi dështon nga ata që drejtojnë. Qoftë dhe firma. Pikërisht kjo është detyra e qeverisë. Ambientin që krijon për biznesin privat. Ju krijojnë ambientin e fajdeve, ambientin e falimentimit dhe të krizës. Ky emision themeloi një marrëdhënie tre midis medias dhe politikës, sepse u vu media përballë politikës në një komunikim aktiv, jo thjesht në konferencë shtypi, për shembull, por në një komunikim aktiv që kërkonte një moderator shumë të informuar, por edhe të zotin. Dhe mendoj që Blendi I kishte këto karakteristika dhe kjo është arsye që emisioni që në fillim u afirmua si një risi. Emisioni E Diela Debat vijoi në TVSH 36 seri, që e përballja e parë përjavshme në një televizion, në një klim politike ku ishin përdorur rëndom edhe armët. Ajo që ra në sy ishte dhënia e dorës. Shpesh debati vijonte edhe pas emisionit në disa kafe të gjata. Nga ndonjëherë dhe theshe që biseda në kafe ishte shumë më ashpër se sa ajo atje. Por në shumicën e rasteve ato tregonin se ishin shumë tolerant me njëri tjetrin dhe madje ishin miq. Dhe shumë interesante është ka qenë një debat ku ka marrë pjesë Bode Malaj. Dhe ata u acaruan ka shumë me njëri tjetrin, apo pamja e asaj që po flisnin, teorisë që po flisnin, që po bënin, spjegonin një problem financiar. U acaruan ka shumë, sa që mas një gjysmë ore vjen një telefon edhe thot, mirë është Beni, sepse dy gratë ishin marrë në telefon njëra tjetrën. Për të thënë si të shpaten ta, se këta janë edhe të njohur, dhe më thënë kanë njohjet vjetër, kanë mitësira, kanë shumë. Më 24 dhjetor 1997, natën e Krishtlindjeve, Nano kërkoi që t'jepte një intervistë në E Diela Debat. Formula e emisionit nuk e lejonte, por ai insistoi. Ishte intervista e parë e një serie prej disa qindra intervistash në 15 vitet e mëvonshme. Shfaqja e Nanos provokoi një model të ri brenda emisionit, një model që do të vijonte me një ministër të ri dhe karizmatik, Edi Rama. Rama prej disa ditësh, antari qeverisë mbriti në studion e emisionit I veshur me çorapet verdha dhe I hapur për pyetje që për kohën konsideroheshin provokuese. Ka pasur gjithashtu shumë diskutime rreth qëndrimit ose sjelljes suaj morale. Më fal që e bëj këtë pyetje sidomos në shtypin opozitar me pushtetin e sotëm. Për ka pasur për ju, në cilën kryesisht në Albania ose Tashi, për mua, moraliteti është përgjegjshmëria për ato që thua dhe ato që bën. Ju kanë falë, po, ka pasur akuza shumë të rënda, kanë pasur akuza deri që ju kanë quajtur gati homoseksual. Kurse immoraliteti më I madh në këtë rast është pikërisht fabrikimi I akuzave mbi moralitetin. Edhe me që përmendë këtë që ju e quani gazetë, këtë organ është një organ tipik I fabrikimit të akuzave që mua më kujton tamam ato një pronaret atyre shtëpizave të qefit që ri me gjinjë për jashtë ndritare edhe shanë e malkon gjithë kalimtarët që kalojnë dhe nuk ja varin fare. Nëse ky është një qëndrim I juaj për sa I përket.
Intervista e Ramës provokoi një seri intervistash që patën një ndjekje befasuese. Ju sapo shprehet që jeni sigur që Partia Demokratike do fitojë përsëri në zgjedhjet e ardhshme. Që nga viti 1991 që unë ju ndjek në mënyrë permanente, ju keni deklaruar pothuajse në çdo zgjedhje që është e sigurt që Partia Demokratike do fitojë. Ndërkohë keni humbur zgjedhjet e 31 marsit 91-shit, keni humbur zgjedhjet lokale të 25 korrikut 92-shit, keni humbur referendumin e 6 nëntorit 94-s dhe zgjedhjet e përgjithshme të 29 qershorit 97-s. Rruga që të çon përpjet të çon dhe poshtë Herakliti. Dhe padyshim politik vetëm e fitore është e pakonceptueshme. Unë kam qenë protagonist fitores dhe humjesh, por kësaj here është Shqipëria në prag të një fitorie të thellë të forcave demokratike edhe një herë. I premtuan shqiptarëve se do të rikthejnë 100% paratë në skemat piramid dhe do krijojnë burime të posaçme për rikthimin e tyre dhe s'kan rikthyer asnjë centim. Këta janë ata të cilët i premtuan shqiptarëve se do dyfishojmë rrogat dhe pensionet e ulta dhe dyfishuan rrogat dhe pensionet e tyre. Sa unë po pyet për diçka tjetër. Jo, unë po kam të drejtë, unë po komunikoj me publikun, komunikoj me zgjedhësit e mi, tash jam po. Kemi përdorur në mënyrë të vazhdueshme mjetet e ligjshme. Edhe mi gjatë. Jemi përcaktuar kundër zhurmës. Në një prej lokaleve të Tiranës ose në një prej sallave politike, do të gjendeshit ballë për ballë me një nga kundërshtarët tuaj më të mëdhenj mbetur gjallë ende, Ramiz Alin. Si do vepronit? Do t'i jepni dorën? Jo, pse do t'i jepni dorën Ramiz Alis? Asa Ramiz Alis kishte... Zure Ramiz Alin, po mund të merr edhe një funksionar tjetër, por ai më kujtua për momentin. Një funksionar tjetër, po. Po jo Ramiz Alin, që ka shfikur tërë ato njësha, që ka bërë tërë ato krime, që ka bërë për një qa, një funksionar tjetër, po. Tani, po ju bëjt njëtën pyetje. Në qoftë se do ndodheshit ju përballë Ermenjit, do t'i jepni dorën apo jo? Pa u influencuar nga deklarata e tij. Jo, nuk influencuar nga deklarata e tij, por unë mund të them vetëm këtë që nuk i jap dorën askujt që i ka duart me gjak partizani. Desha t'ju bëj një pyetje që është pak më intime, po besoj një politikan dhe për këtë pyetje duhet përgjigje. A keni përfituar nga puna atje shumë mjaft të mëdha që i kalojnë për masat normale? Unë mendoj që nuk kam përfituar më shumë se ka pasur një akuzë publike ndaj jush të paktën në një emision të bërë nga zonja Karamitra. Unë mendoj se jam treguar korrekt me shtetin dhe kam edukatën për ta respektuar shtetin, se në asnjë rast nuk kam vepruar pa një dokument ligjor, kontratë pune ose pa certifikatën e licencës tatimore që disponoja. Sidoqoftë, pra për të këmbur këtu, po i shoh që sot keni një Rolex blefta e cilës i kalon $2-3.000, dhe së paktën nuk e di nëse po, është një dhuratë e kryeministit Nano në kohën që ne arritëm marrëveshjen, e cila ishte fat për ekonominë shqiptare, marrëveshje me FMN-n, dhe duke qeshur më tha çfarë kërkon për gjithë të punë. I thash dua një orë ta kem kujtim. Po ju çfarë dhuratë i bët kryeministit? I dhash marrëveshjen e firmosur. Që nga e para në dhjetor të 1997-s me kryeministrin Fatos Nano, intervistat kanë mbetur një dimension i rëndësishëm i emisionit Opinion. Edhe stili i tyre, pyetjet dhe përgjigjet kanë ndryshuar në mënyrë radikale. Janë bërë më të shpejta, më të drejtpërdrejta dhe më agresive. Atëherë si shpjegoj që reagimi ishte ndaj spotit tuaj? Dhe për çdo gjë që provori sociale kishte zoti Meta dhe batuta që thoshin ky spot kujton Antënien, Hajduti vërtet kapin e Hajdut. Populli ka dhe thënie tjera. Që janë për shembull, më thuaj tani se me thënie jemi. Po thotë edhe qend let lej, karavani shkon përpara. Zoti Fevziu, tështi në qoftë se ne bim dakord për një gjë, unë i qëndroj fjalës. Unë këto jam gati me t'ju përgjigj 20 pyetjeve, po më lën që të përgjigje. Më lën që ta çoj deri në fund. Po në Parlamentin e Shqipërisë, zoti Rama, a keni persona të inkriminuar, se ju kanë pyetur edhe një herë, do ju pyes derisa të zbarret. A keni persona që janë dënuar nga gjykatat europiane apo shqiptare, që kanë qenë në ndjekje për trafik droge, për vrasje, për rrëmbim personi apo për krime të këtij lloji? Nuk janë gjëra të ndryshme këto. Në ligjin shqiptar, më lë ta mbaroj tani, mos më ndërprit. Lë ta mbaroj, po shiç thot kodin 122 neni 122 kodit zgjedhor thot për zgjedhjet e kryetarit dhe këshillit bashkiak të Bashkisë Tiranës, KZAZ-ja miraton tabelën përmbledhëse të rezultateve të qendrave udhëtimit njësisë bashkiake përkatëse. Kopja origjinale e tabelës përmbledhëse të rezultateve dhe tabelat e rezultateve për çdo qendër votimi i dërgohen KQZ-s për të nxjerrë rezultatin sipas nenit 123 të këtij kodi. A mund të më japish pak mua atë? Po, urdhëro. Atëherë KQZ-ja duhet të shpallë rezultatin. Një minutë.
Cila këzazë? Këzazët e bashkive përkatëse. S'ka Tirana një, s'ka Tirana. Ja, pra e dërur, zoti. Në televizionin publik shqiptar emisioni vijoi deri në 6 shtator 1998. Pa dashje, ai asaj të diele ishte emisioni i fundit në TVSH, por edhe shfaqja e fundit në ekran e njeriu të rëndësishëm politik, Azem Ajdarit. Mund të kom sjell tu disa kaseta. Zgjell cilën mirë, më jep mua ato kaseta do t'i transmetoj unë një televizion privat. Jo, do t'i transmetoj në televizion shtetëror, sepse televizionit privat i çon bandat e shtetit dhe hedh nesër në erë. E di edhe këtë varë. Po mirë, jep jashtë do jap tash sa dalim do japësh drejtorit televizionit. Do të jap drejtorit me marrëveshje fjalë. Tani dalim te me marrëveshje fjalë që këto votohet. Po. Tani dalim e parë ta dhash no comment. Po. Do të diskutojmë rolin e komiteteve. Rolin e opozitës. Rolin e opozitës 10 komiteteve janë bashkë. Roli i opozitës. Ajo është pjesë e një pyetje që pjesë e një pyetje janë këto. Do vazhdojmë atë. Atëherë diskutojmë me këtë. Dalim këtë pikë Azem. Po ju na loj ju që të thoni përgjigje. Azem po vot pyet një pyetje konkrete tani se më luajë të mënç. Doni diskutojmë rolin e komiteteve apo akuzën ndaj të gjashtë? Cilin nga Azem nga këto dy pika do të diskutojmë? Them për të dyja. Po dyja s'kam komër burr, sepse kemi mbushur 2 orë 10 minuta. Sa kohë? Kam për një nga këto dy pyetje. Sa kohë ke gjithsej? 5 minuta deri në 10 maksimum. 10, 5 njerëz 5 tjetër. 5 njerëz 5 tjetër. Dilni atëre. Azem pyetja e parë. Shkalla e implikimit të komiteteve dhe roli i opozitës, përgjegjësia e opozitës. Shkurta masë më dha të fjalën 5 minuta për çdo pyetje. Po. Djeg Bashkinë e Vlorës. Po. Djeg Bashki dhe Banka. Djeg Komuna e Prefektura. Djeg Gjykata. Godit policin. Rra policin. Vra policin. Gjakos policin. Për dhe duhet të arzoj shtetin. Përgjegjësia e opozitës. Opozita e djeshme ka kryer një revolucion të tipik komunist duke mashtruar popullin që pozita ju ka vjedhur para. Azem Ajdari u vra në 12 shtator 1998, 6 ditë pas emisionit. Pas ngjarjeve të 14 shtatorit, vijimi u bë i vështirë. Ideja e një interviste me Perikli Tetën me 20 shtator 1998, ku ai do të fliste për ngjarjet e 14 shtatorit, nuk u lejua. Emisioni u bllokua dhe Perikli Teta u shkarkua nga ministër pak ditë më pas. Zoti Mazi, drejtori televizionit shqiptar, më thiri në zyrë duke më vënë përpara tij një shkresë që unë kam këtu dhe do t'ju lexoj edhe një herë shikuesve, në pyetjet e tij, Blendi Fevziu nuk duhet këmbgul për të fshehta që janë çështje të rendit ose sekrete shtetërore. Nuk është mirë që për të shuar një kurreshtje të shtresave të caktuara të telespektatorësh, të dëmtohet puna e mtejshme e rendit dhe strategjisë kundër forcave të armatosura të PD-s. 2. Gjithë fryma e bisedës tentoi drejt krijimit besimit në popull se ruajtjen e rendit dhe likuidimin e krimit armatosur, shteti do ta zbatojë me vendosimëri të plotë duke shkuar deri në fund. Një kopje të kësaj lutje po ja jap edhe zotit Perikli. Me të falë Ardian Klosi. Natyrisht kur e mora e quajta një absurditet, sepse unë e di, kam 7 vjet e gjys 8 vjet gazetar dhe po ju them që kurrë në jetën time nuk kam marrë një letër e cila të më pengoj për të bërë një pyetje. Më 27 shtator 1998, pas një mungese prej 3 javësh, emisioni kaloi në televizionin KLAN. TV KLAN kishte thuajse 10 muaj që kishte nisur transmetimet dhe 57 ditë që kishte filluar edicionin e lajmeve. Në takim Blendi më thotë që e kam të pamundur të vazhdoj ta realizoj, ta drejtoj, ta organizoj më emisionin tim në TVSH. Pasi presioni pas ngjarjeve të shtatorit të 98-s, e kanë vështirësuar së tepërmi, sa jam i detyruar të jap kohë përpara tematikën, të miratoj temat e emisionit, të më miratohet nga drejtoria përgjithshme lista apo prezenca të ftuarve, ky nuk duhet ftohet, ai duhet ftohet. Kështu që tha unë, është e pamundur që unë të zhvilloj emisionin sipas idesë time dhe strukturës që unë zhvilloj. Blendi kishte vetëm diçka, po thuaj rreth një vit që e zhvillonte emisionin e tij, e diela debat në TVSH, dhe erdhi dhe më tha, a mundet KLAN-i ta realizoj programin tim. Me dëshirën për ta patur programin e tij në TV KLAN, i them po, e bëjmë shumë mirë, më mirë se në TVSH. Por tha, unë e dua që nesër të mos e humbas emisionin. Ishte e shtunë, emisioni i tij zhvilloi të dielën në orën 8:30. E bëjmë thash edhe për nesër. Po tha, duhet skenografia, duhet ndriçimi, duhet nesër ti në 8:30 thash ti do ta kesh studion identik siç e ke në TVSH. Ishte një aventurë, por ti thoja që vështirë bëhet ose na duhet disa kohë, kisha frikë se mos Blendit
i ndryshon mendimi dhe i thash po, nesër ti do jesh gati. Kemi shtrënguar dorë njëri tjetrit dhe ka filluar puna për gjatë gjithë natës dhe të nesmen gjatë ditës së diel dhe të dielën në orën 8 të mbrëmjes, studiot e tij ka qenë gati për të filluar transmetimin live, identik me studion që kishte në televizionin shqiptar. Është bërë për 24 orë, askush nga ne, edhe unë vetë nuk e besoja, por thash, thuaj po dhe futju punës. Një nga drejtuesit e televizionit shtetëror, kur e pa emisionin e diela debat të dielën në mbrëmje në TV KLAN, filluan dhe telefonuan, thanë ju na keni vjedhur, na keni grabitur skenografin, sepse është skenografi që ja ka bërë TVSH-ja. Njerë mendova se mos në akuzuan për lojnë, po pasaj dhe ju keni marrë dekorin në TVSH dhe keni qunë TV KLAN. Sepse nuk u besoj që mund të ishte bërë identik dhe mund të ishte bërë aq bukur dhe aq shpejt. Ndërkohë që skenografia të TVSH ndodhej në magazinat e tyre, kuptohet. Mendoj se atmosfera, me thënë, opake që u kryua brenda radio-televizionit shtetëror, me thënë, ndikoj që themeluesi i emisionit largohej dhe mendoj se është zgjidhja e drejtë, sepse ose Blendi duhet ndrydhet e emisionin, ose radio-televizioni shqiptar duhet bëj i hapur dhe publik. Natyrisht që nuk mund të pretendoj që radio-televizioni shtetëror, jasa e kohët bëj i hapur dhe publik, se nuk është bërë sot e kësaj dite, ka ngaluar 15 vjetë, jo atëherë. Kështu që gazetarin ndoqi, më thënë, rrugën e vetë, rrugën e lirisë. Emisioni radhës që ai me drejtuesit e medjave dhe problemet që ata kishin me parlamentin. Emisioni vijoi me zbardhjen e vrasjes së Azem Ajdarit. Ish ministri Perikliteta dhe prokurori përgjithshëm Arben Rakipi qenë të parat që hodhën në studion e vogël televizionit KLAN versionet dhe pistat e tyre. Ne nuk argumentuam dot logjikisht dhe shkencërisht çfarë ndodhi vitin e kaluar, janar-mars. Dhe kam frikë se nuk do të analizojmë dot ngjarjet e 14 shtatorit. Vrasja e Azem Ajdarit patjetër është ngjarja më e rëndë në politikën shqiptare e periudhës pas 90-s. Është një krim tepër i rëndë dhe është një detyrë për shtetin shqiptar dhe për politikën shqiptare që të kontribuojë për zbardhjen e saj domosdoshmërisht. Në tetor 1998, i kthyer për disa kohë në Shqipëri, Ismail Kadare dha një intervistë gjatë. Kadare foli për raportet e tij me Enver Hoxhën, për veprën letrare, për largimin nga Shqipëria dhe për perspektivën në vend. Intervista me Kadaren i dha një tjetër autoritet emisionit të transferuar në TV KLAN. Deri në 2012-ën, Kadare do të ishte i ftuar mbi 11 herë në Opinion. Majko ishte kryeministri i parë që theu tabun e TVSH-s. Natën e 29 nëntorit ai erdhi në televizionin KLAN. 31 vjeçar, Majko ishte kryeministri i dytë më i ri në historinë e vendit. Në 15 vitet e tij, në studion e emisionit do të uleshin shumë personalitete nga vendi dhe të huaj. Bujar Bukoshi u bë kryeministër i parë i Kosovës që erdhi në Opinion në janar të vitit 1999. Lulzim Basha dha intervistën e parë si kryetari i Partisë Demokratike në Opinion në shtator të 2013-s. A jeni ju dakord me fjalët bastard, rrugash dhe gënjeshtar që grupi juaj parlamentar i drejtoi kryeministrit të vendit? Ju e dini fare mirë që grupi parlamentar aty dhe unë jashtë mbajtëm qëndrime zyrtare. Ndaj, le mos ta kthejmë këtë bashkëbisedim në çështje thashë themnaje, por le ta çojmë atë të çështje thelbësore, me që i kërkoni kryeministrit të respektojë. Në çështje thelbësore ju duhet ta respektoni. Recep Mejdani dha intervistën e tij të parë si president në Opinion në 2001-shin. Bamir Topi u bë i pari president që doli nga Selia dhe u ul në studion e Opinionit në maj të 2008-s.
pari ndër të huajt ishte sekretari përgjithshëm i OKB-s, Butros Gali. Ai mbriti për një intervistë ndërkohë që edhe televizioni KLAN ishte zhvendosur në një seli të re, pas stadiumit Qemal Stafa. Në vite, shumë personalitete të huaj, president, kryeministra, filozof, shkrimtar, u bën miq të studios në Opinion. Dalja nga studio dhe ndërtimi i emisionit në formën e një dokumentari ndodhi rastësisht më 1999. Gjatë një interviste në familjen mbretërore në Johannesburg të Afrikës së Jugut dhe një interviste me mbretreshën Geraldine. A do një copë? Gjithë ato vjetët isha vetëm në Madrid, se ka humbur burin. Kam takuar një deputet francez që ishte nipi juaj në mos gaboj, Renard Muselier. Në 1999 pothuajse e gjithë vëmendja e mediave që e përqendruar në luftën e Kosovës, kamera e Opinion u bë e para që hyri në Kosovë. Imazhet e emisionit që janë të parat që sollën gjithë drejtuesit e lartë të UÇK-s dhe bisedimet e tyre me amerikanët, por edhe imazhet e Kosovës së sapo çliruar. Shfaqja e Hashim Thaçit ditën që hyri në Kosovë ishte e para e një serie intervistash në Opinion. Ai do të kthehej në studio 15 vjet pas bombardimeve, në mars të 2014-s, tashmë si kryeministër. Në 17 vjet, ai është intervistuar mbi 10 herë duke përfshirë intervistën shumë të rëndësishme të akuzave të Dik Martit apo ato të pavarësisë së Kosovës. Po, ai ka deklaruar sot që nuk i trembet gjyqit tuaj sepse ai ka imunitet dhe nuk mund të tetohet. Okej, ai ka imunitet sot. Por një 40 vjeçar do ta pres deri në fund dhe herët avon. Ai do të ballafaqohet me drejtësinë sepse un kam fakte. Tradita e Kosovës vijoi edhe në zona të tjera të nxehta, si në luftën e Maqedonisë, në atë të Afganistanit apo Irakut. Ka dallim ditës dhe natës në Tetov, ku pothuajse gjatë 24 orëve ka shkëmbime të vazhdueshme zjarri midis forcave të policisë dhe të sigurisë maqedonase dhe luftarëve të ushtrisë kombëtare shqiptare. Normalisht që nga orat e herët të mëngjesit dhe deri natën vonë Tetova ngjan një qytet i vdekur. Nuk ka më kalimtar, nuk ka dyqane të hapura, nuk ka pothuajse asnjë lloj veprimtarie. Situata në Bagdad është goxha e tensionuar, ka të paktën disa atentate që ndodhin vazhdimisht gjatë ditës. Pjesa më e madhe janë atentate me autobomba, por ka pasur edhe goditje të avionëve dhe helikopterëve që fluturojnë në kuota të ulta. Në ngjarje si ajo e Gërdecit. Mbas spinës time është vatra e shpërthimit, është zona ku ka ndodhur shpërthimi ose një seri shpërthimesh, vijon çdo moment të ketë shpërthime tjera më të vogla që nuk paraqisin një rrezikshmëri të menjëhershme, por gjithsesi që janë shokuese. Por pati edhe raporte pozitive, sikurse ishte ftesa për antarësim në NATO në Bukuresht në 2008-ën. Pas 16 vjetësh, më në fund, Shqipëria ka marrë ftesën zyrtare për të qenë pjesë e NATO-s, më në fund ka bërë hapin e parë konkret drejt antarësimit në një strukturë ose në një organizatë absolutisht shumë të rëndësishme, për të mos thënë një ndër më të rëndësishme që ekzistojnë sot në botë. Vizita zyrtare në Japoni, po në të njëjtin vit, zgjedhjet amerikane në Washington në 2008-ën dhe hyrja në NATO në 2009-ën. Në shtator të 2014-s, Papa Francesku do të vizitonte Shqipërinë. Vatikani zgjodhi kameran e emisionit Opinion që të ndiqte gjithë vizitën e tij në Shqipëri. Kapiteni sapo ka njoftuar që Papa Francesku ka hyrë në territorin e Republikës së Shqipërisë, praktikisht avioni papal, një avion i shoqërisë Alitalia i cili fluturon ekskluzivisht për Papa Franceskun, pra për llogaritë Vatikanit, ka mbritur në Shqipëri. 21 vjet pas vizitës Papa Gjon Pali II, Papa Francesku bëhet i dyti krye i Vatikanit që viziton Shqipërinë, një vend i cili ka pasur një relacion të vështirë në një farë mënyre me besimin fetar gjatë viteve të regjimit komunist, gjatë 46 viteve të regjimit komunist. Nuk ka dyshim që ajo më kulmorja mbetet mbulimi dhe raportimi për pavarësinë e Kosovës në shkurt të 2008-s. Për të festuar për baballarët, gjyshrit, stërgjyshrit, gjithë ata që nuk kanë arritur ta shohin këtë ditë të ndruar. Do jemi për të festuar me kosovarët, jo vetëm për ata që s'janë më, por edhe për fëmijët e tyre, për ata që do të gëzojnë një shtet me drejtat barabarta, një shtet demokratik, një shtet ku nuk do diskriminohen më nga askush, ku nuk do të jenë më të privuar nga drejtat elementare dhe bazike të njeriut.
do doja të nënvizoja dhe njerë grupet polifonike të jugut Shqipërisë, të Delvinës, Vlorës, Sarandës, Mallakastrës kanë ardhur vetë për të kënduar një këngë për pavarësinë. Dy pika vjen. Këto janë tri në shkrimet kryesore. Sa vjen në shkruajtur Ne mos të vonojmë. Presidenti ishte kryeministri kryetari i parlamentit. Edhe deputet. Ne të gjithë jemi Jetë speciale kjo. Është pergament, kemi gjatë duas. 700 minimum. 700 vjet I ka? Çose pergament të marrë është pa prishur. Atë kemi bërë përpjekje Muzeu Kosovës që me bë si duhet. Kryeministri është vonë. Kalon në dhomën tjetër për të vendosur kravatën dhe niset. Bërat Buzhala dhe unë ndjekim pas. Një gazetar nuk mund të ndrojë asgjë më shumë se sa dëshmitari afërt I një dite të tillë. Batoni na bashkohet pas pak në sallën e parlamentit. Hashimi duket I emocionuar. Më shumë se një ecje drejt kuvendit, është një ecje drejt historisë. Më vjen mend momenti I fundit kur ngjitej në helikopter në qershor të 1999-s për të hyrë në Kosovën e lirë. Tani, një moment I dytë I tillë, një moment për 100 vjet pritje dhe mundim. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Do ta dhuroj ty që ti pastaj me miq dhe me këtë ekip të vyer të klanit, I cili ka bënë një punë fantastike për këto ditë, ka bërë që ta përjetoj pavarësinë e Kosovës në çdo shtëpi, në çdo familje shqiptare në kënd, kudo që gjinin shqiptarët dhe ju përgëzoj për gjithë atë punë që keni bërë. Nuk besoj se Prishtina zyrtare si dhe pjesa tjetër e qytetit sot do zgjohet para mesditës, sepse dje deri në orët e para të mëngjesit, deri në 6-7 mëngjesit pothuajse të gjithë qytetarët kanë festuar kudo që kanë mundur, duke nisur që nga ambientet publike, përjashta shtëpitë, familjet, por edhe në gjitha lokalet e Prishtinës. Besoj që sot do të jetë dita e parë që gjithçka zyrtare do të nisë shumë vonë. Dhe në fund si për të mbyllur këtë maraton prej 72 orësh, e cila ka nisur që të njëjtën në mbrëmje dhe vijon deri sot është e hënë në mbrëmje, po zhvillojmë edhe një bisedë fundi. Kalimi nga TVSH në televizionin KLAN e ndryshoi edhe skenografin. Ajo e vjetra e Petri Bozos në TVSH modifikua, fillimisht e zezë, dhe që nga viti 2001 mori pak a shumë formën që ka edhe në ditët e sotme. Bashkë me skenografinë evoluoi dhe emri dhe dita e emisionit. Nisi me Diela Debat, u bë debat dhe në fund që prej marsit 2001 u quajt Opinion. Loga aktuale filloi të përdoret në vitin 2004. Po kështu edhe dita, emisioni I parë më 31 gusht 1997 transmetohej të dielën në orën 20:30 minuta. Më pas në TV KLAN vijoi të hënën, më pas të enjten në orën 21. Që prej vitit 2008, emisioni transmetohet 4 herë në javë, nga e hëna në të mërkurë në orën 22:15 minuta dhe të enjten në orën 21. Në 1 tetor të vitit 2000, në Shqipëri do të zhvilloheshin zgjedhjet e para me praninë e televizioneve private. Qëlloi që ato ishin zgjedhjet lokale dhe të kulmonin me një betejë shumë të fortë në Tiranë. Një betejë ku përplaseshin Edi Rama dhe Besnik Mustafaj. Opinion organizoi të parin dhe për fatin e keq të fundit debat mes dy kandidatësh të drejtë për drejtë deri më sot. Para disa ditësh, unë kam pasur fatin e keq të lexoj për shembull një shkrim Besnikut që thoshte një komunist I ri në shkencë, kushtuar shkencëtarit Skënder Gjinushi. Dhe kjo ishte vitin 1988.
Lutem, lutem. Po nuk hym në këto dhe është e kohë. Ai prap mbetet komunist, unë një të vërtet kam thënë komunist ishte, komunist mbetet. Çfarë çudi. Mos lutem, po. Si kundër ke thënë një të vërtetë dhe kur ke shkruar për epërsitë të rendit kooperativist dhe kur ke shkruar për o Shqipëri o ballin deri ti e drita e verit, po këto nuk kanë rëndësi. Nuk ka rëndësi sot këto dhe më vjen keq vetëm për një gjë dhe unë shpresoj që ti je i keq informuar dhe sepse nuk besoj që të ulesh në një nivel kaq poshtë dhe të shpifësh gjëra që janë inekzistente. 2 vjet më vonë do të vinte debati historik, ai mes rivalëve kryesor, por që nuk ishin në fushat, Nano Berisha. Pas zgjedhjeve të 2001-shit, Fatos Nano, kreu i Partisë Socialiste, kishte dalë në atë kohë kundër Ilir Metës. Kryeministër, po i Partisë Socialiste. Në një intervistë të famshme më 18 tetor 2001 në Opinion, ai kishte deklaruar se Partia Socialiste është në krizë morale dhe kishte bërë deklaratën më të fortë të tij, ndarjen nga gruaja. Falë, kjo është shumë interesante, zotë, për çfarë krize bëhet fjalë? Krizë morale, dhe mund më shpjegosh pak. Humbje besimi në marrëdhënie partnerësh dhe në forcën e solidaritetit për kapërcimin e sfidave të qeverisës që janë më të mëdha se sa në mandatin e parë. Muajt e fundit marrëdhëniet brenda familjes suaj kanë qenë në krizë dhe ju keni kërkuar divorcin nga bashkëshortja. Është e vërtetë apo jo? Ka një të vërtetë që prej më shumë se një viti marrëdhëniet e mia bashkëshortore janë në krizë. Dhe unë kam vendosur të shfaq sërish në publik kredibilitetin tim moral për të legalizuar fundin e një raporti bashkëshortor me dhimbje. Më 27 janar 2002, kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se pranonte ftesën e emisionit Opinion për një debat me kryetarin e Partisë Socialiste Fatos Nano. 2 njerëzit që dominonin politikën që prej vitit 1991 nuk ishin përballur prej 10 vjetësh me njëri tjetrin. Madje nuk e kishin shtrënguar kur dorën me styre. Lajmi për debatin Nano Berisha u bë lajmi kryesor i shtypit. Por në kulm të lajmit dhe kureshtjes për debatin, kryeministri Ilir Meta dha dorëheqjen në datën 29 janar. Një ditë më pas, më 30 janar, ai deklaroi në studion e Opinion në një intervistë live. Pse dha dorëheqjen? Cilat ishin kushtet që ju detyruan? Unë jam i gatshëm që bëj këtë veprim, që jap dorëheqjen dhe nuk kam asnjë arsye morale unë që t'jap dorëheqjen, sepse kam 6 muaj që sulmohem, që nga fjalimi i Lezhës së zotit Nano, dhe gjithë ato fjalët aq të mira që tha për qeverisë zgjedhje lokale, edhe për mua si kryeministër, edhe që tha dhe para 24 qershorit, menjëherë i ktheu domethënë në një fushatë të pa shembull të sulmesh, denigrimesh etj. Dhe që atëre dhe në mënyrë të vazhdueshme, kjo është një qeveri e ndodhur nën agresionin e i pjesët Partisë Socialiste, e cila nuk dëshiron që të respektohen rregullat e lojës. Akoma një ditë më pas, në të njëjtën studio ku 24 orë më parë Meta kishte shpjeguar dorëheqjen e tij, mbërritën 2 liderët kryesor politik. Tek të dy ndihej shqetësimi. Pra si që ndoqët ka mbritur krye socialisti Fatos Nano, i shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij dhe nga bashkëshortja Joana, sepse vetëm pas pak momentesh do të fillojë këtu debati i madh televiziv në emisionin Opinion të gazetarit Blendi Fevziu. Duhet thënë se deri tani interesimi i medias shqiptare është maksimal, por jo vetëm i medias shqiptare. Ndodhet këtu kamera e radio televizionit italian, i cili do të përpiqet natyrisht të flasë me protagonistët, ndodhen përfaqësues të medias shqiptare nga të dy anët të pozitës dhe të opozitës. Është debati më i rëndësishëm i këtyre 10 vjetëve pluralizëm. Për herë të parë, Fatos Nano dhe Sali Berisha do të flasin ballë për ballë përpara kamerave të televizionit KLAN, i cili një emision që do të transmetohet për Shqipërinë dhe për Kosovën nëpërmjet valëve të televizionit ton, por dhe nëpërmjet satelitit, për të gjithë ata që duan, për gjithë ata shqiptarë që duan ta ndjekin edhe jashtë kufive të Shqipërisë. Po, mirë shumë. Çfarë ke molla? Tani Blendi si zart janë hell. Salla ishte mbushur plot me të ftuar dhe debati ishte i nxehtë, por me etik. Edhe pse si rrallë ndonjëherë sistemi elektrik nuk e mbajti dot presionin në sallë, në studio i këndritet. Ne socialistët bëjmë 10 natë, po jo në studio, kupton.
Emisioni që transmetohej në Tiranë, Prishtinë dhe në Shkup dhe që ka kapur ndoshta audiencën më të madhe televizive në Shqipëri, u mbyll me një gjest emancipues. Për hir dhe të teleshikuesve në Kosovë, Maqedoni dhe të shqiptarëve kudo në Europë. A mund t'ju kërkoj para se ta mbyll këtë debat që do të bashkohet nga debatet tjerë të jepni dorën njëri tjetrit? Patjetër. Nuk e di nëse sepse më duket që vazhdimi i mtejshëm nuk funksionon më. Ju lutem, zoti Berisha, zoti Nano, thoni patjetër rini ulur të dy. Jo s'ka nevojë sa për dorën. Jo, këtë të heqni më. Nuk çaj. Ky është moment. Jo s'ka nevojë tani të presim se duhet. A do të çojeni të jepni dorën njëri tjetrit? Po hajde. Përshëndetje. Respekt dhe punë bashkë. Unë dy përcjell dyve tani kush do të Debati u pasqyrua në shumë media. Një nga këto programe që e solli këtë sukses ka qenë debati i famshëm Berisha Nano. Ndoshta do të kthehemi shumë vite pas, ishte e pamundur, s'kishte ndodhur që kryeministri asaj kohe, Fatos Nano, me ish-presidentin apo liderin e opozitës asaj kohe, mjaft larg njëri tjetrit në debatin politik, blendi në saj të karakteristikave të tij dhe vullnetit të madh që ai ka për emisionin dhe për profesionin e tij, arriti t'i bashkojë dhe t'i ul ball për ball në një gjë që ishte e pabesueshme kur u realizua. Jo vetëm nuk takoheshin, por ishin mjaft larg njëri tjetrit dhe arriti dhe ai ka qenë një nga emisionet e jashtëzakonshme për sa i përket audiencës televizive. Rriti mjaft emisionin e Blendit, rriti mjaft figurën e Blendit si drejtues, rriti mjaft edhe televizionin ku ai u zhvillua. Debati Nano Berisha ka qenë një nga audiencët e papërsëritshme, besoj, mund të takohen edhe një 200 hera të tjera ose kushdo tjetër, po ai interesim nuk mund të përsëritet. Le të kthehemi tek duart, mbi të cilat ishin ngulur syt e shumicës së shqiptarëve të tjerë. Ç'ndodhi pas atij shtrëngimi? Pas këtij debati, çfarë prisni? Tani presim drita herë. Punë. O pingën! Pas këtij debatit presim vetëm mira. Gërmo tare, gërmo! Qëlloi që në emisione u bashkuan personazhe që nuk bashkoheshin kurrë. Qëlloi që miq të njohur u përplasin mes tyre. Qëlloi që pati sherrë dhe tensione, por në shumë vite politikanët dhe gazetarët mësuan se si të debatojnë dhe të mbrojnë idetë e tyre, edhe pse shumë herë debati vijonte edhe në pushim. Unifikojmë termat dhe të unifikojmë qëndrimet edhe qëllimet. Zoti Piro e tha që nuk i hyn pes. Unë më vllai dashur, unë. M'fali sa to. Kuptoti të bësh kështu propagandë fetare në institucione publike siç është KLAN-i, është ndaluar. Unë nuk kam marrë, më fali sekond, që detyroj Blendin, domethënë me një formë, qoftë me dashuri, domethënë, që të bëhet lej mjekër si puna ime, as në xhami, i sekond. Unë po them, neve kemi ardhur këtu, unë personalisht kam ardhur që të bim dakord. Çfarë është fundamentalizmi? Fal aftësisë menaxhuese të Fevziut, ai ka qenë dhe është një element shumë rëndësishëm i emisionit të tij, fakti që Fevziu është i hapur në mënyrë të barazlarguar për të gjitha palët politike, sidomos për dy partit, dy forcat ose dy koalicione të mëdha të asaj periudhe dhe më pas. Blendi ka qenë, thash, i barazlarguar dhe i hapur, kështu që nuk e ka patur të vështirë të realizojë emisionin e tij me maksimumin e cilësisë, për shkak sepse nuk ka qenë pjesë e debatit. Në 15 vite, disa prej të ftuarve bën opinion deklarata që tronditën opinionin publik.
Dhe unë kam marrë pistolet 2-3 herë. Për veten? Po. Sepse duke u nisur që ti bëj mirë popullit, i shkaktuam shumë dëme. Ka Jugoslavia që Partia Komuniste Jugoslavia ka formu Partinë Komuniste të Shqipërisë. Naturisht kisha tjep me vdek në Shqipëri. Jo, pse do t'jep me dorën Amizalish? Nuk i jap dorën atë kujt që i ka duart me gjak partizani. Fajsa Liberish ishte, pse nuk i dha plumin ball, atyre që ishin me Zani Çaushin dhe Kushrive, dhe Xholek Mala që ishin në Teflek. A është e vështirë një raport mes një biznesmeni dhe një artiste? Absolutisht jo, se raporti kryesor që ka njeriu me këdo nuk është raporti i profesionit që ai ka dhe përfaqëson, po në radhë parë i personit, i njeriut që ndodhet brenda. Po në rast se humni, ç'do ndodh? Ju po thoni me rast se ajo është e pamundshme. Megjithatë është diçka që është një mundësi. Nuk ndodh. Ju e shifni se që mbështetjet jashtëzakonshme dhe fuqishme ka opozita nga Gjirokastra në Tropoj. Siguri që do t'i fitojmë zgjedhjet. Po humbët? Ne do t'i fitojmë zgjedhjet. Po humbët? Dhe ne do t'i fitojmë zgjedhjet. Po humbët? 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 Ne do t'i fitojmë zgjedhjet. Nuk ka. Po ju them, kërkoni nga të gjitha anët, nuk do gjeni kur një deklaratë time. Përkundrazi, kam thënë. Nuk kam qenë disident. Flegja një babë, ktheu në atan, aq kujtoj. Të nesme mjes më kujtun gjitha këto skena edhe kërkova babën. Ky ishte momenti i fundit që i keni thënë babajin? Ky ishte momenti i fundit që unë ndave për babën. A se putha, a se përqafove dot? Nuk di, ndoshta kam qenë gjumë. Nuk e di e kanë lejuar, pas e kanë lejuar të më pothe, të më përqafante. Momenti i fundit që keni parë babajin ka qenë në burg një takim? 15 ditë përpara në Egorat e 15 ditë përpara se sa ta pushkatonin. Pa ardhur bashkë me nënën takim. Ishte takimi i radhës. Kur afrohesh në fund, është vështirë që të kesh me vërtet shumë i kënaqur me jetën. Jusuf Vrionit i erdhi fundi disa muaj pas kësaj interviste, që ishte e vetmja në jetën e tij. Ndër vite, temat politike i shoqëruam edhe me ato shoqërore, siç ishte përdorimi i shamis në ambientet publike, apo letrare si ajo për vjershën pashallar të kuqt Ismail Kadares. Por veç personazheve politik, emisioni solli edhe mjaft personalitete shoqërore me emër, si Ismail Kadare, Dritroa Golli, Recep Qosja, Orhan Pamuk, Jusuf Vrioni. Shpesher debatet përfundonin me sherrë të forta. S'është debat kjo më zotëri, kjo nuk është debat, kjo është debat i të majtës dhe djatës. Nuk ka martu të bëj polemika personale se i ka s'është personale kjo intereson dhe Arbenit dhe intereson gjithë. Kjo është personale. Kjo s'është hiç personale. Ti do ta personalizosh, po kjo është shumë kombëtare. Ti do ta personalizosh, gjëja që është personale. Sipërmarrja në çdo vend dhe futen në kokë të Lenin. Sipërmarrja shqiptare. Ora krokodil. Një sipërmarrje e cila ka nevojë për mbështetje dhe ka nevojë të zhvillohet për të hapur vende punës dhe për të krijuar mirëqenie. Zoti Fenziu. Kjo ishte tema. Kjo ishte tema. Ne tani me flerat se skica. Dhe do kesh ti të drejtë të thuash sa herë ke dyshime thuash shiko. Ja, a ke votuar me 8 maj më burr? Po ç'lidhje ka kjo, jemi për. A ke votuar apo jo? Kam votuar. Si ke votuar? Si kam votuar? Ja, një minutë ta shpjegoj. Po me kam dëshpërim se si mbledh. Si ti mbledhin pra? Qeveria ka kushtoj e hidhen pjesë. Është çështje biznesi. Po jo, më spotet publicitare kthehemi me Binon. Mos flisni për kombin, lutem, se ju meritoni mos rinit asnjë orë mas vërtetës në qeveri, asnjë orë. Okej, Erisa, të lutem se fole. Shpalla sa Liberisht. Erisa, fole, të lutem. Se kishte ikë që minutë parë. Erisa, të lutem. Jo, me ato ishin veta në... Të lutem baro. Na gjëja është që Do i them regjisti uli mikrofonat, ë? Edhe ngeli kjo qeveri. Jo, me ato unë ishin veta unë po trëmbeshe se po binin debatet, po me këtë brez të ri, pas kemi debat edhe 10 tjera. Po mos e ndërprisi, po ta mbaroj fjallën. Zonja Meçani do të vi rradha tani, ka mundësi mos e ndërpresë. Dhe dyta është dështimi më i madh që nuk ndodhi. Po do të keti si ke marrë akoma. Më e keqe që ka ndodhur në Shqipëri. Dhe unë uroj që të gjithë të a ka mundësi mos ziheni, mos e më çmendet. Po ka mundësi olla të qetësoni. Po kotër. Ore që ngit pas. Dhe unë uroj, arbit të lutem. Po ta mbaroj. Po ka mundësi mos ziheni. Arbit të lutem. Sy vjen zor, bëni vetëm për musë. Natën e mirë miropafshim nesër mbrëmje. Duhet të uli gestikulacionet me duart, të cilat i kanë ngelur fikse, sepse ajo
shpeshherë, ai nuk e kam mendjen, do të kapi bisedën e njerit, pastaj drejtohet tjetër dhe krau i ngel në ajër. Këto për shembull janë vërejtje shumë miqësore që unë ja bëj, dhe shpresoj që t'i korrigjoj. Pjesa tjetër është absolut perfekt. 11 vjetë se bërë dot, e sti. Ta mbarojmë. Edhe ti ke punu atje. Fol leshin. Dhe pas 3 vjetësh ne do jemi po. Po çfarë projekti është ai? Fol pra. Atë që për kërcim ai do. Fol pra, vazhdo fol për projektin. Po jo çfarë të flas tani? Ku e ke te projekti? Po jo për nuk dua të flas aty. Nuk dua të flas aty. Ja ku e ke këtej aty. Ja, shiftej, fol këtej, mos shif në sand. Atëre. Po pse drejtohesh aty? Nëse themi pas 3 vjetësh thuat që do bëhet një konkurs dhe pas 3 vjetësh ky shesh do prishet. Po. Prap do hapet balta. Pra nuk na hoqi baltën. Balta kur të bëhet zgjidhje trafike. Balta 1 minutë. Sepse ne do të kemi bërë unazën e vogël. Të beton të iki. Të lutem, në qoftë do kthesh argument. Linit flas. Po hapë mbaroj, po çka ke për të thënë? Po. Kam ardhur tu dua të dëgjoni. Dhe nuk do të dëgjoni. Nuk do të dëgjoni ata që tash. A dhe po pyetje të marrësh përgjigje. Po pra fol, dua të dëgjojnë ata që fol, pra po ja ku e ke ku mos shif andej, shifteja. Mbaj shënim argumentet e këtej. Pra unë i shnova valla. Këtu. Ktheu tani, kthehemi një moment, i vëm kurizin kësaj, kthehemi nga ishim. Shtyti njerëzve të paditur. Jam arrogant se kam të bëj përballë me njerëz. Kam të bëj përballë me njerëz si ty që s'merr vesh fare nga moda. Nga e ke filluar, nga taka që i kishe si patate nxjera që erdhe nga katuni. Ktu, më kërkosh më për modë. Në fakt, tensioni nuk u shfaq vetëm tek të ftuarit. Në maj të 2013-s, ai që e humbi qetësinë ishte vetë drejtuesi i emisionit. Ose çfarë, dole atje fole, nuk ndërpreu ai. Jo, sa herë të thashun, O zotri, a erdhe ti me shkop në dorë dhe i numrove këto nga e para ke fundit. O ai numrove ti apo jo? Po i numrove. Po atëherë çtregi ke lëre dhe ai ti numrove. Pse nuk ndërprisje atë? Sepse ai nuk të ndërpreu. Nuk të ndërpreu. Se ke 2 herë që më bën replika mua. Nuk të ndërpreu. Ti bëj atë, nuk të ndërpreu. Dhe mos e ndërprit. Edhe ai nuk të ndërpreu. Vazhdo. Dhe ti ke drejtën mbas atij. E shikon se si. Jo, mos e ndërprit dot. Pa, vazhdo. Rri urdhë mos e ndërprit. Unë jam shumë i Vazhdo mbaro ç'ke për të thënë. Unë jam i qetë se unë punoj me shifra. Orë zotri, puno me shifra, fol me të. Mos bëj mua replik. Rri, pusho. Po bëre pjesë. Pusho! Se po flet ai, kaq po të them. Vazhdo fol. Ky është drejtuesi i emisionit. Orë zotri, pusho. Me mua do e bësh replikën. Pusho për të mbaroj dhe çou prap jepi bëj për gënjeshtrimin. Urdhro shkopin, të mbaroj Oldashi fol. Mbaro zoti Oldashi dhe të vi prap lamja të shpjegoj. Atëherë, e kuptoti çeqin njerëzit që dëgjojnë atë. Në studio jo të gjitha arrin ta përballojnë tensionin. Së paku, 3 herë në nervozizëm e sipër, të ftuarit janë larguar nga studio në mënyrë demonstrative. I pari në Eritan Ceka në qershor të 2005-s, në po të njëjtin vit Pascal Milo dhe mëtej Besnik Aliaj. Unë distancohem, bëni çfarë doni, unë votoj publikisht kundra vjedhjes së kafshimit dhe të një pjesë tjetër të parkut dhe refuzoj dhe në mënyrë demonstrative unë do largohem nga emisioni. E bëj sepse mendoj e kam detyrim ndaj qytetarëve për cilët jam zgjedhur dhe mendoj, po e them këtë gjë, kjo është përfundimisht vepra e fundit për të shkatëruar atë cop park që ka mbetur. Ku sundon nepotizmi dhe klientelizmi? Pra, ajo është Ministri e Kushërinjve. Jo, zoti Ceka. Nuk jam kriminal si puna jote, që diskutoj kriminalje, absolutisht. Ja, mos e personalizoni, lutem. Po se s'ka, po nuk ka, profesor. Nuk mund të ri me maskarenjun si ky. Po ti je maskarat kriminal. Por pati edhe emisionin të cilat u shfaqën shpend edhe kafsh. Kam gjithë të për të shpjeguar zonën e zi, nuk tani ne që nuk mlas shpjegimin. Jepi Aleksandr Frangaj këtë. Kujdeset të razogu tjetër. Që merë do qosh ti kryeministri apo të Sandri. Kam të zogë zi për kryeministrit. Do nëse fillojmë konkretisht? Po, konkretisht. Do një të flisni, apo të jetë? Po, konkretisht do të fevziu. Po. Më konkretisht se kaq nuk bëhet. Ky është i parë i transparencës tuaj. Ashtu tani vazhdojmë me... Unë e krejtë zërin sa të dhe ti mos bëj karagjozi këto. Dhe ti e njëriu që ke përqar qytetarin që ka fut. Dhe mos u trejto qytetarin. Regjia mbyllet debatin shive minister. Në opinion janë bërë disa nga deklaratat shumë të forta politike të këtyre 15 viteve. Ju vetë, a e ndjeni ose a keni ndjerë një lloj pendese për disa veprime të viteve 92-97 që s'donit përsëriten më? A kam ndryshuar 14 herë
Si 14. Pa diskutim. Por pjekja ime. Çdo orë, çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit është hec me kohën. Koha ndryshon, unë ndryshoj. Veprimi që jam penduar më shumë dhe që e kam konsideruar gabim më të rëndë, tolerimi i piramidave. Kur s'do të kishim toleruar? Kur s'do të kishim toleruar? Kjo. Ja, më të them që jo, i kemi toleruar ne ato. A unë tonë, pastaj ka patur tjera. Po kjo ka qenë gjë jashtëzakonisht e papranueshme, më thapë. Toleranca, dhe unë e kam marrë të gjithë përgjegjësitë për te. Unë linda filtash në Tiranë, u rrita 19 vjet në Shqipëri. Kam shok, kam mik, nuk mohohen ato. Me eliminimin e Mehmetçok ishte fatkeqësia e tij, ishte fatkeqësia e familjes tonë, por nuk ishte fatkeqësia e Shqipërisë. Nuk ka humbë shans Shqipëria me atë. Ti kërkoj falje, jo vetëm viktimave, por gjithë popullit tim. Dëgjoj, unë jam Baton Haxhiu. Më tha, si të vjen turp, Baton Haxhiu ka vdekur, ati ka fillu t'i bi i bari kurse ti më thush Baton Haxhiu. Dhe kjo ka qenë, kemi komunikuar 5 minuta që ta binë se unë jam Baton Haxhiu dhe duhet më shpëtoj. Në vitin 2004, Opinionit ju shtuaj një formë e re, ajo e dosjerit. Veç dosjerve, Opinion ka ndërtuar disa dokumentari historik, më të njohurit ai për vjetorin 1990, Dykorikun 1990 dhe më kryesori ai për diktatorin Enver Hoxha. Dokumentari u prezantua në Kinema Millennium në prill të 2012-s. Por libri mbi të cilin ai u ndërtua ishte prezantuar më herët në Galerinë Kombëtare të Arteve, në prani edhe të 7 kryeministrave dhe ish-kryeministrave nga Kosova dhe Shqipëria. Të ftuarit kanë qenë jo vetëm në studio, por edhe në eventet të tjera të organizuara për emisionin në vite, si ajo për librin Para dhe pas kamerave në nëntor të 99-s. Kjo e vitit 2004, e 10 vjetorit emisionit Opinion në 2007-ën, apo e 15 vjetorit në shtator të 2015-s. Por ky s'do të ishte modifikimi i vetëm. Në janar 2006, kryeministri Berisha që i pari që pranoi një debat të hapur me gazetarët, gjë që s'kishte ndodhur deri në atë ditë. Politikanët që janë përballur vetëm me njëri tjetrin. Debati u bë më 5 janar të 2006-s. E vërteta është që jemi sinqert fare. Por herë të parë që unë nuk mohoj dot një deklaratë që nuk e kam bërë. Pra po lunë të domino. Prit! Se di! Nuk e di! Nuk e mohoj dot se edhe në qoftë se e kam thënë, nuk përbën një me katë loja domino. Pra ndaj dhe nuk do të mohoj. Kjo, nuk më thot asgjë zotëri. Mund të më thojnë diçka tjetër, me qenë se shtronë. Mund të më thosh tjetërën që unë një moment caktur kam kërkuar të falur pse kam propozuar. Kjo qëndron. E kam bërë një moment politik, atëherë kam thënë atë, pas saj kam thënë ka luajt këtë rol. Kjo është politika. Unë bëj një vlerësim sipas situatave. Jeni drejtuar presidentit Republikës Shqiptare të Shqipërisë, duke thënë që ju keni luajtur domino, ja ke thënë me përçmim. Nuk është se keni bërë konstatim. Tani mund t'i bëni birë si doni, unë e di që jeni aprobat, po. Tani e vërteta është që unë jo vetëm
po ta kisha gjetë duke luajtur domino, çka unë nuk mbaj mend, jam i sinqert me ju. Po edhe po ta kisha gjetë duke luajtur një lojë spathi, nuk mund ta quaj këtë një mëkat. Duke ditë që nuk ka pasionin e fatosit. Nuk është mëkati aty, është mëkati juaj. Zoti i Një minutë. Tani apo më pyet. Unë po ju përgjigjem. Unë po e pranoj këtë ndonë se kam bërë, sepse nuk e quaj një gjë normale, një lojë do luaj njeriu. Pyetja e dytë. Po. Se çdo njeri do ketë një hobi. Karriera juaj politike është mbushur me mizëri, ngjarjes të tilla. Ju këtë shans nuk e shfrytzuat dhe demonstruat edhe një herë që nuk jeni gjë tjetër. Ju më këtu po shpreh një opinionin tim vetë se një komunist i egzaltuar dhe patetik. Rama erdhi në të njëjtin format një javë më pas. Ora u do të them ku dua unë do t'ja përgjigj që dua unë. Kopi ishte pjell e Amdoni tani tema autoritar. Pushoni tani. Prit, more. Çfarë ka ndodhur? Dhe çfarë nuk dua unë të ndodhi me mua dhe me Partinë Socialiste. Partia Socialiste ka filluar të përgatitet për të qeverisur Shqipërinë. Por emisioni nuk i ka shpëtuar një rregullsie politike që duket më shumë si një lloj mallkimi. Në të gjitha zgjedhjet e përgjithshme politike që kemi mbuluar, njëri nga liderët e dy partive kryesore ka munguar dhe ka qenë pikërisht ai që ka humbur zgjedhjet. Nano në 2001 përballë Metës në KPD, po Nano në 2005-ën, Rama në 2009-ën, Berisha në 2013-ën dhe Lulzim Basha në 2017-ën. Që për intervistës së mbretreshës Geraldi në maj të 1999-s, shumë personazhe të rëndësishëm të jetës shqiptare rrëfyen karrierën e tyre në opinion. Rrëfimet më të rëndësishme u renditën në një libër që u botua në prill të 2010-s dhe u titullua Jeta ime, intervistë me Blendi Fevziun. Pra, leximi dhe veprimi. Gjërat më kryesore të ishin dy pasionet e fëmijësime. Veç notit. Noti, vrapimi me kuaj. Nuk kam lënë shpell pa eksploruar. Na kanë vjedhur 7 bicikleta gjithsej. Jo, nuk kam pas dyzime të tilla. Kam pas gjithmonë dëshirën që të jem i përfshirë në debat. Në shtator të 2006-s, emisionit të përjavshëm të Sejntes, ju shtua edhe një tjetër e hënë, në orën 22. Emisioni vinte në formën e interviste dhe titullohej Opinion Plus. Në shtator të 2008-s, Opinioni filloi 4 herë në javë. Ishte një formulë e re që s'ishte zbatuar më parë. Veç politikës, emisioni filloi të trajtonte edhe tema shoqërore. Fenomenet jetës së përditshme dhe atorinore. Politikanët nuk ishin më protagonistët e vetëm të studios, atyre ju bashkuan edhe shumë personazhe të tjerë. Ndryshimet në emision sollën ndryshime edhe në format. Ai tradicional me 1 apo 4 të ftuar u modifikua sipas rastit me 6 apo edhe 8 të ftuar. Pa llogaritur një rast të rrallë në tetor të 2015-s kur ekipi kombëtar i futbollit i sapo kualifikuar në Euro 2016 mbërriti i gjithë në studio në kthim nga Armenia. Dhe ne kemi bërë një tort më të madhe, sillja tortën në Fjagolit, para se ta pyes. Një 25 vet u ulën në një skenografi të modifikuar duke shënuar jo vetëm rekordin e të ftuarve, por edhe rekordin e audiencës maksimale që kur matet ajo 78%. Sporti po ashtu filloi të zërë vend në opinion duke nisur nga viti 2013. Kulmore mbeten emisionet e ndeshjes Serbi-Shqipëri, incidentet në stadiumin e Beogradit apo kualifikimi me Armenin. Tema që dikur ishin tabu nisën të bëhen pjesë e debateve në studio, si për shembull temat për seksin apo për gatimin që nga viti 2008. Prit sa të marroj qiku këtë. Vendosja. Finqo valla. Sa kaq, edhe stafi i emisionit u shtua.
Formula funksionoi. Disa emisione që mund të etiketohen emancipuese siguruan një audiencë të pabesueshme. Me njësër akt është ekspertimit që do të flasim më vonë, si që është akti ekspertimit mjekoligjor ose akti ekspertimit autoteknik. A patët një dëshim që mund t'ishte vrar? Pa dëshim që kam patur dëshime. I keni ende këto? Çështja është në tim dhe unë mendoj se këto nuk do t'i shërbejnë as securisë këtij emisioni, as securisë hetimit. Detyra ime është gjithsesi të bëj pyetje. Ata që e shikojnë Second City në Amerikë, një gjysma janë kundra vetë, kuptoni konservatorë. Tani, a ka ndodhur në Shqipëri apo nuk ka ndodhur një revolucion i tillë që ta çliroj gruan, po dhe burrin, sepse siç thotë Smithi, po nuk që gruaja mos jetë revolucion, mund të jetë evolucion. Nuk e mban dot me lula. Lulet janë nevojshme ta zbukurojnë, po mban dot me lula. Jo, po artistët që derisa kanë vdekur, kanë bërë skulptura, kanë bërë piktura, kanë bërë poezi, kanë bërë libra. Do thuash ti që Por si çdo gjë që ka brenda saj dhe përplasjen e dy mendësive të ndryshme, edhe këto emisione përfundonin jo rrallëherë me tension. Kërcënimi me dhunë. Kërcënimi Murat. Fëmia. Ta u për venxhere për Kërcënimi po si ku fëmia juaj ishte homoseksual. Lesër, çfarë do i thoshet ju fëmijës juaj? Po, çfarë do i thoshet? Me shpresë Zotit dhe them publikisht. Po ja do ishte. Të bësh një emision 4 herë në javë ose 18 herë në muaj është shumë e vështirë. Celulari të shërben shpesh për të marrë vesh nga regjia se cila është tema dhe të ftuarit e konkurentit. Se kur ritmi bie, kur ke nevojë për ta ndezur dhe kur nuk duhet të ndërhysh. Kur konkurenti yt po e bën temën interesante, po ashtu si edhe vendimi për ta konsumuar një temë brenda ditës që ajo ndodh madje edhe duke spostuar një emision të lajmëruar apo duke bërë 2 emisione në ditë. Jo, po. Ke shokët atë direkt. Edhe ishte aq trondit se gjete një riti. Fati është i verbër, thot një proverb. Ti nuk e kupton kurrë se si ai mbërrin tek ti, por duhet të jesh gjithnjë e përgatitur për të. Ka ditë që të duket sikur nuk ke asnjë shans për të konkuruar fort kundërshtarin. Por audienca më e lartë e regjistruar që nga viti 2012 është ajo e prillit 2016 në një emision për arrestimin e Emiliano Shullazit. Por çfarë ndodhi me Emiliano Shullazin? Materiali numër 2, arrestimi i Emiliano Shullazit. Ku kurba arriti në 80.6%, maksimalisht dhe në një mesatare prej 64.5%. Kjo audiencë kaloi edhe atë të mbërritjes së ekipit kombëtar në studio në tetor 2015. Nuk ka asnjë mënyrë tjetër për të matur korrektesën e emisionit se sa rikthimin tek emisionet e vjetra pas një kohe. Në 21 janar 2016 ne vendosëm të ritransmetojmë të pacënuar dhe integral emisionin e 21 janarit të 2011-s. Në momentet caktuara kanë qenë shumë herë më të tensionuara dhe më të ashpra, duke shënuar 3 të vdekur deri këtë moment. Një ditë tejet e trazuar politike që kishte prodhuar akuza dhe kundërakuza. Ritransmetimi ishte një konfirmim i korrektesës së emisionit. Një gur me një plumë, të të vjetë tur. Dëgjoj, preç. Që të vesh një plumë, një gur me një plumë. E lëmë të muhabet me kaq. Lutem. 21 janari nuk ishte momenti i vetëm i tensionuar. Një emision i nëntori 2013 për ardhjen e armëve kimike në Shqipëri u kthye në një skenë për plasje të fortë. Emisioni që pati një shikueshmëri të madhe zgjati plot 5 orë deri në 2 të mëngjesit. Kjo mbi të gjitha çështjet e dinjitetit, ne duam të kemi dinjitet të barabartë me të gjitha ato shtete dhe me të gjitha ata vende dhe si individ me të gjitha ata qytetarë të botës dhe jo të konsiderohemi si vendi i plerave të botës, i plerave të planetit dhe i qytetarëve që nuk e meritojnë tokën që ju ka rënë për hise. Dhe për një herë publiku shqiptar kërkoi të zhbironte atë që thot Berati. Ora si punsojnë njerëzit në Shqipëri. Dhe sot ajo që bëri fiksi për mua meriton një Pulitzer sepse i tregoi publikut, i hapi një dritare. Pse qen ajo? Se gjithashtu shkojnë punë? Të gjitha në Shqipëri ashtu merren punë? Ashtu mendon ti? Ajo që tregon është jo të gjithë shqiptarët që janë marrë administratën punë kanë shkuar nëpërmjet shefave. Atëre korrigjoje dhe provo. Vëmendja më e madhe e publikut fitohet gjithnjë nga skupet. Kështu ndodhi me videon Prifti Beqiri apo me dokumentarin për Enver Hoxhën. Në fund të vitit 2012, matja elektronike e audiencës e modifikoi pak nga pak edhe tematikën e emisionit.
Opinion nisi të kalonte nga temat e planifikuara në ato të ditës, nga debatet strikte politike në ato të ngjarjeve kryesore. Filloje. Në dhjetor të 2008-s, Opinion njoftoi gjithë të ftuarit që gjithçka në studio dhe jashtë emisionit regjistrohet. Me to ndërtuan 2 emisione vjetore shumë të ndjekur të titulluar On the Off Records. Dokumentari të bashkisë Në fushata elektorale ai bëhet edhe më i ngjeshur, edhe më i fortë. Në 15 vjet, Opinion ka mbuluar 10 fushata elektorale me emisione të përditshme për një muaj rresht. Një maraton që shpesh kthehet në sfilitse. Jam mend deklarat. Sepse nuk mund të ndodhë ndryshe. Problemi është politike. Jo më po pse më do fshet kokën e do ta fshesh kokën si struci më. Dëgjoj më djalin mirë. Jo, djalin mirë jam unë dhe je ti. Am ke lexuar problemi është që përcaktohet se 2 janë. Ore këtu është me detyrim përcaktim. O njëri o tjetri. Atë themi çik të tema, o lëbonja se. Po pritore se shkolla që Malstava. Po bëjmë një ditë vetëm për shkollën që Malstava. Po pse më ndërprej bisedën më? Po se kam këtë pyetje. Ju morë drejtoresh në shkollë. Unë me drejtoreshën, jo me i kemi konkrete këto ne. I kemi persona konkrete, persona konkret. Ka raste të tjera që emisione dalin nga formati, zgjasin me orë. Intervista me Edi Ramën në 26 qershor të 2013 zgjati plot 4 orë. Ajo me Nanon në 19 maj 2009 3 orë e 15 minuta, ndërsa emisioni për armët kimike në 14 nëntor 2013 ishte rekord, plot 4 orë e 50 minuta. Në rastet të tjera, një temë ditësh ndrohet në telenovel. Në pranverën e vitit 2015, Opinion zhvilloi 20 emisione për çështjen Doshi, të gjitha në kulm të shikueshmërisë. A ka të drejtë Komisioni Mandateve të kërkojë një material shtres? Ka të drejtë, po do bësh të pyetjen. A është detyruar prokuroria ta japi? Nuk është detyruar. E bëra pra këtë pyetje. Nuk është detyruar. Edhe tha Hoxha. Madje duke pyetur edhe kryeministrin apo kreun e kuvendit. Policia, për të kuptuar nëse dikush është i çmendur, është në një lojë, apo është realisht një vrasje penduar, bën punën e vet, pasi e ka bërë hap pas hapi, ka arritur në konkluzionin që u thash, që ishte përcjell edhe deputetit, duke i thënë që hiq dorë nga kjo histori, sepse këtu nuk ka komplot. Dhe ende sot nuk arritot unë vet të kuptoj se ka qenë i mbërthyer nga paranoja se kjo gjë do të ndodhte vërtet, apo ka qenë pjesë e kësaj farse. Pra zoti Doshi ju a ka thënë sy zoti Meta që ju keni porositur tonin për të vrarë mua. Kjo është një nga 100 variantet që tregon zoti Ton. Nuk është i vërtet? Ka spekulime të mëdha. Jo rrallë emisioni ka qenë nën presion, siç jo rrallë herë ka prishur interesa dhe ka prodhuar hatërmbetje. Kryeministri Nano mungoi në Opinion në fushatën e 2005-s, kreu i opozitës Rama mungoi në zgjedhjet e 2009-s dhe kryeministri Berisha në 2013-ën. Për një përkim kurioz, të tre humbën në këto zgjedhje. Presionet politike kanë prodhuar shpesh edhe paragjykime. Koha ka treguar që ato nuk qëndronin. Në 21 janar 2016, Opinion vendosi të ritransmetojë emisionin e 21 janarit të 2011-s, një prej momenteve më të tensionuara politike në këto vite. Publiku pati mundësi që ta shihte vetë anën gazetareska. Këtu këtë sallë keni marrë orë tëra nga jeta e shqiptarëve për të gjetur a kishte çadra pistolet dhe a kishte stiolapsa thika. Po gënjeni. Do ta shohim pjesë tretë. Nuk ju lë dilni nga studio, do ta shohim këtu. Po që se ju gënjeni, kjo është shumë. Jo do jesh këtu shoh. Po nuk isha vetë për emisionet tua nuk shoh. Jo do e shohësh. Tani, a bëre sfidë? E shohim sfidën këtu. E kam ritransmetuar emisionin 21 janarit dhe kam bërë 7 emisione për 12 ditë 21 janar me përfaqësues Partisë Socialiste në studio. I ke sjell këtu njerëz. Jo, kam asnjë problem me faktin që nuk mund më deformosh një gjë që është e vërtetë dhe e kam ritransmetuar vetëm. Me gjendet shpesh në momente befasuese. Në mars të 2011-s Bexhet Pacolli u zgjodh presidenti i Kosovës dhe me dashamirësi hapi dyert e shtëpisë për kamerën tonë.
Një muaj më pas, ai u deklarua nga gjykata kushtetuese se s'kish qenë kurrë president. Si që shihni zhvillimet politike të Prishtinës se kanë zhvendosur rendin e zakonshëm të emisionit opinion nga studio e përditshme në televizionin KLAN në një studio tjetër të televizionit KLAN në KLAN Kosova. Bexhet Pacolli me gjas është, me gjas nuk është presidenti i Kosovës në këtë situatë që kemi. Nuk është. Ja, është apo? Absolutisht. Nga dita e djeshme, nuk është. Kush është presidenti i Kosovës sot? Ajo që duket në ekran çdo mbrëmje është rezultati një pune shumë këmbgulse e shumë orëve insistim duke realizuar në total me qindra orë telefonata dhe duke shkëmbyer me qindra mesazhe me të ftuarit dhe jo vetëm. Ngritja e paneleve me debatues të cilët shpesh janë edhe me 8 apo më shumë personazhe brenda ditës, përgatitja e materialeve, llogaritja e fakteve që temat jetë dominuese në hapësirën televizive, kërkon reagim të shpejtë dhe intuitën e duhur gazetareske. Ky është programi i cili çdo mbrëmje sjell në ekran temat më të nxehta, debatet më të forta dhe personazhet më pikant, gjithmonë duke marrë në konsiderat dhe vlerësuar atë që shikuesit duan të ndjekin më shumë. Mendimi i tyre mbetet i një rëndësie të veçantë për stafin e këtij programi. Opinion do të vijojë të jetë i tillë dhe ju duhet të më ndiqni nga e hëna në të njëjtën.